Vuan nga sëmundja e rëndë, Mirush Kabashi fotografohet në karrige me rrota. Artisti i madh shumë i dashur për publikun ton, Mirush Kabashi, prej 2 vitesh vuan nga një sëmundje e rëndë. Ditën e sot me është publikuar një foto e ti ku artisti shfaqet në një karrige me rrota, por i buzqeshur dhe plot jetë. Fotoja është publikuar nga Oriela Cano, pasi artisti ka përfunduar radioterapin. Një muaj më parë, Mirush Kabashi feston, një muaj më parë festoj 72 vjetorin e lindjes.